Rezultatet zyrtare të zgjedhjeve parlamentare në Malin e Zi konfirmuan se partia pro-perëndimore e kryeministrit Milo Gjukanovic ka fituar më shumë vota, por duhet formojë një koalicion për të qeverisur. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve njoftoi se Partia Demokratike e Socialistëve të Gjukanovic ka fituar 36 vende në kuvendin e Malit të Zi me 81 deputet. I dyti është Fronti Demokratik Opozitar me 18 deputet, ndërsa koalicioni Chelsea është i treti me 9 vende deputetësh. Vendet e mbetura të deputetëve plotësohen nga disa parti të vogla dhe grupe. Katër parti opozitare janë ankuar se në zgjedhjet e 16 tetorit kishte parregullsi, përfshirë bllokimin e shërbimeve të popullarizuara të mesazheve WhatsApp dhe Viber. Këto zgjedhje u shënjuan edhe me arrestimin e 20 serbëve të akuzuar për planifikim sulmesh në ditën e votimeve. Ata janë arrestuar vonë në mbrëmjen e 15 tetorit. Zoti Gjukanovic synon integrimin e Malit të Zi në Bashkimin Evropian dhe NATO, ndërsa pjesa më e madhe e opozitarëve janë pro-rus.